Ndaj, gjetja e një ekuilibri midis të dyjave është një sfidë të jetë e madhe. Po këtu, hyn në loj, vara më e lehtë të qenit kryeministri shqiptar dhe jo presidenti francez, sepse nuk të duhet të zgjidhësh problemet e botës. Kështu që... Me këtë, duhet të them pra që Ballkani deri më tani ja ka dalë to stay away from this conventional war, ti qëndroi larg luftës konvencionale duke qenë part of the chain. Pjesa, halka, më e brisht e zinxhirit. Pra në qoftë se flasim për komunitetin politik evropian dhe në qoftë se jemi aty në të njëjtën kohë, kemi dobësitë tona, sepse e dim shumë mirë që në Ballkan Rusia ka ndikimin më të madh potencial e mund të shkaktojë dëmet më të mëdha. Për shkak të ndasive historike në Ballkan që ende janë të pranishme. Kemi një çështje të madhe në Ballkan që është çështja e paqes përfundimtare midis Serbisë dhe Kosovës, por në të njëjtën kohë është vërtet e rëndësishme që të shihet që Ballkani është i bashkuar. Të gjitha vendet tona në Ballkan votojnë njësoj në kombet e bashkuara kur është fjala për qëndrimin e të gjithë komunitetit ton për kundrejt agresionit të rësisë territoriale e kështu më radh. Pra, dua të them që jemi në drejtimin e duhur, e di që nuk është e lehtë, është mjaft e dhimbshme. Dua gëzoj presidentin këtu jo sepse më që në panel, ose ndoshta edhe por what has been going on in the Western Balkans also as a process of asaj çka ndodhur vërtet në Ballkanin Perëndimor si një proces qetësimi, një proces të punuarit së bashku e të ndërtuarit të nismave tona të brendshme si Ballkani i hapur. E ky është po kështu produkt i nxitjes që po jep Franca. On one hand, duke qenë nga njëra anë as more skeptical about enlargement, but si apo e perceptuar si vendi më skeptik për zgjerimin, por në të njëjtën kohë duke qenë vendi më i përfshirë së fundmi në Ballkanin Perëndimor. Dhe kjo ka qenë vërtet mjaft e dobishme për të gjithë ne dhe shpresoj por që të vazhdoj ta bëj këtë gjë. Më vjen keq, zoti president, nuk isha më i shpejtë se sa mishtan në të lëmë Amerikës Latine dhe të Afrikës. Tradita ka rëndësi, historia ka rëndësi, nuk bëndot asgjë për ta.